Çuna, përshëndetje, mirë u kthyet këtu me një video të re, ku sot për të luajmë FIFA Mobile. Dhe si që keni pa tek titulli dhe tek thumbnaili, ne sot do bëjmë një vs një kundër një shokut tim. Por para se të vazhdojmë me këtë, doja t'ju thoja se të hënën tjetër do bëj pack opening edhe do marr Star Passin. Dhe po, tani për të futa gabim këtu, për të dalë pak si shpejt e shpejt. Okej, do futemi tek Star Passi, ka ardhë Star Passi i ri me Fernando Torres edhe po. Okej, ups, u futa pa dashje ke story, për të dalim pak. Okej, tani le të shkojmë edhe të bëjmë 1 kundër 1 me shokun tim. Okej, tani ta shtypim këtu. Okej, edhe për se dole pa dashje. Okej, të futemi edhe i herë. Tani ta shtypim match, create match. Dhe po. Okej, tani ti qojmë ftesë këti. Okej, qumë ftesë, tani ta presim derisa ta pranojë ftesën edhe të nisim lojën. Edhe okej, tani, okej, e nisi lojën. Nuk dua t'ja tregoj emrin se nuk kishte qef, por je pra. Okej, le të vazhdojmë lojën. Nuk e di pse ka 121, se ky zakonisht e ka 123 ekipin. Po s'ka gjë, okej, me sa po shoh ka ndryshu mes fushën dhe sulmin. Dhe po, okej, pra, tani të presim sa të vazhdojë loja, edhe po, okej, vazhdoj loja. Dhe kjo ekipi im, pra, si që shikoni, ekipi im është 123, Courtois, sulmin super, ky ka Messi, ka Perisic, Vinicius Junior edhe shumë tjerë. Okej. Tani unë e kam topin se krijova këtë matchin, do më thënë, okej, Cherki, vjen Cherki këtu, driblon, driblon, okej, ja morën topin Cherkit, po s'ka që. Okej, pasom tek João Neves, okej, se miku interneti. João Neves, Dembele, Dembele driblon aty, pason tek Messi, po tek Messi, vjen Messi aty, okej, Messi, Messi, okej, edhe ja morëm topin me lehtësi. Me këto me një Tillman, Cherki, vjen aty, okej, pason, a mos, doja që të pasoke, po nuk pasoj. Okej, vjen aty Vinicius, okej, e ndal, okej, Tillman, Carrick, okej, Visa, vjen Visa, Visa pason tek Tillman, Tillman, cross tek Cherki dhe jashta, mos, qa shansi ka hup. Okej. Nuk, edhe po. Tani pason aty tek Perisic, Perisic pason tek Maldini, edhe del në sulm kë. Vinicius, vjen Vinicius si aty, vjen aty Perisic, edhe okej. Shpresoj mos të bëjë gol, po jo, sepse kemi një super mbrojtje, por do ndërrohet. Do ndërrohet, po s'ka gjë. Mos harroni gjithë të vini të hanën, edhe doja t'ju thoja një gjë, që të premten, në qoftë se ka mundësi, në orën 2 jam live. Kështu që kush ka mundësi, në orën 2 të pasdites të premten jam live. Dhe po, hajde nëse ndoshta shkojmë 100 suba. Okej, vjen aty e pret Courtois, okej, jep aty Tillman, Tillman e jep pasin, po e morë këtë topin. Okej, Dembele, e marrim në topin, vjen aty pas, Visa, Visa Tillman, Tillman, okej, e mori topin me lehtësi. Edhe, besoj tani më marrë pjesa parë, okej, jo se pas kemi një korner dhe vjen Cherki aty për atë Courtois. Në fakt nuk e gjujti mirë Cherki, nuk e di pse. Okej, tani jemi gati për pjesën e dytë. Okej, pra. Tani vjen aty pasi Dembele, Dembele pason tek Messi, vjen Messi aty me një driblim të tij. Messi, Messi, Messi. Okej, Messi. Messi aty. Dhe vjen aty e ndal topin Vitinha dhe jashta. Edhe në qoftë se do ishte në portë, e kish pret Courtois. Po, ishte jashta. Okej. Cherki me driblimin e tij, vjen aty driblon Cherki, pason, apo jo, nuk pason. Okej, vjen aty. Pason tek Dembele, Dembeleja, Dembeleja, shpresoj mos të bëjë gol dhe mos bëni gol Dembeleja. E ka dhe u tock, e ka super Dembele. Okej, vjen aty, pasojmë tek Cherki, Cherki, vjen Cherki aty, edhe ja dalin topin me sukses. Okej, edhe vjen aty pasi Vinicius, Viniciusi tek Tillman, Tillman Cherki, vjen Cherki aty, me driblimin e tij, kalon një, okej, edhe mos ja ndalen topin, po pas kemi faul. Okej, shpresoj që kemi kështu për të gjuhë direkt apo. Okej, Cherki mos na shkënje, mos na shkënje, edhe na shkënjej. Po s'ka gjë se ishte larg, nuk pat që me bë Cherki. Po, kemi dhe 18 sekund, ok, 16 sekundë janë të një, kemi dhe 16 sekundë, shpresoj që i bëjmë ndonjë comeback. Ok, vjen aty Cherki, ok, vjen aty goditja Cherki, mos, vjen aty goditja Carrick edhe gol, gol, ok, thash se do bëjmë comeback, dhe bëjmë një super gol, ok, tani, ok, vjen João Neves aty, João Neves pason tek Messi, Messi, ok, Messi, ok, Messi, Messi, vjen me këto me një pasi tek Tillman dhe e ndal topin. Ok, tani, vjen aty pasi tek Marcos Llorente, Marcos Llorente dhe Kroos po e largojmë topin. Ok, me këto me një, me këto me një pason tek Cherki, Cherki driblon aty, driblon, pason tek Govu, Govu, ok, nështë e bëjmë comeback, por, ok, comeback, po e ndalon kë. Dhe po, mbaroj pjesa full time, po kemi minutat shtesë tani. Ok. Vjen aty Cherki, vjen driblimin e tij. Ok, Cherki pason, pason. Ok, nuk e la me pasu. Po kemi foul. Ok. Dhe tani të shikojmë qa faulli do bëje. Vjen aty Carrick. Vjen pasi aty Cherki. Driblon gjuje, mos. E ndal të bëj gjuje, Tillman gjuje. Okej. Vjen aty. Pasi me këto mini, me këto mini tek Cherki po edhe keq. Dhe po, më duket pjesë fundi pjesës së shtesës, pjesa para shtesës të më thanë, mbaroj. Dhe tani kemi dhe pjesën e dytë. Tani e ka ky topin. Okej. Dhe po. Vjen aty Dembele, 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 ok, Dembele aty. João Neves, João Neves pason, Perisic, Perisic tek se ka emën këtë nuk e pa shumë mirë, po. Ok, vjen pasi aty. Ok, ok. Momenti rrezikshëm. Edhe po. Tillman, Tillman, vjen Tillman aty. Tillman, po e ndalojnë topin Courtois. Dhe po. Cherki, Tillman. Dhe e mbaroj pjesa. Tani e shkojmë në penalti. Ok, pra jemi këtu në penalti dhe vjen Govo aty, Govo dhe vjen Gjun Govo dhe nuk ka pas për tjerë se për ata. Dhe po tani kemi Viniciusin, Viniciusi, ok, dhe qa goditje bëni Viniciusi, super gol. Ok, tani kemi Visa, Visa aty, vjen Visa, gjujtja Visa dhe bëre gol Visa. Tani ky, ok, ky ka Dembele, vjen goditja Dembele aty edhe e gjujti gol, super gol. Tani kemi këtu Cherkin, Cherki mos na shkënje, ok, vjen aty goditja dhe gol. Ok, tani pas Cherkit kemi aty Perisic, vjen goditja aty nga Perisic, vjen edhe, për pak, për pak. Dhe po, tani kemi këtu Tillman, Tillman aty. Vjen goditja nga Tillman dhe Tillman. Mos vallë do shënoje? Por jo. Bëri shtyll aty, mu bloku pak interneti dhe po. Prandaj. Tani vjen aty Messi, Messi e ka gol. Messi di me gjithë super penalti. U, për pak më, se këtë e prit Courtois, po s'patëm fat. Dhe po, tani vjen goditja këtu që na, do me thënë, kjo është goditja se na vlerëson, a kena me shkua, me fitua, po jo. Dhe po, tani, okej, tani kemi dhe të fundit nga ky e cili është Vitinha më duket, mëse, jo, është João Neves, dhe João Neves vjen goditja nga João Neves edhe jepi Courtois mos. E humbi Courtois, po s'ka gjë, do bëjmë dhe i loj. Në qofë se fito ky lojën tjetër, ky ka qenë fituesi këti, kësaj videos, po në qofë se fitoj unë, do me thënë do bëjmë tre loja. Dhe po, tani të festoje ky edhe po e pres, tani të bëjmë dhe lojën tjetër, dhe po. Tani të presim deri sa të vazhdoje ky, do me thënë të bëhet gati, na shtype ok, nuk e, unë po shtyp ok, edhe ky edhe tani të vazhdojmë. Ok, tani ta pres sa të bëj edhe ky startin, dhe po, tani të presim sa të bëj startin, ok, nuk e di pse doli, po ok, erdhi, do me thënë e preva videon, dhe po, jemi këtu, 123, ky është ekipi këtij i vërteti, do me thënë, dhe po, ky është ekipi këtij, të shikoni më mirë cila, cila është ekipi këtij, dhe ky është imi, 123, dhe pak e do shkojë 124, dhe ekipi këtij 121, me super lojtar, dhe po. Tani vjen aty Visa, Visa aty Cherki, vjen driblimi Cherkit aty, okej, vjen aty pasi nga tjetëri, Tillman, Tillman aty, edhe e ndalim topin. Tani vjen aty Cherki, okej, Zauzu apo si e ka emrin ky, Eric Garcia dhe vjen aty po goditje nga Vinicius si po ndalem, se që po ato ke Carrick, vjen pasi nga Visa, Visa, Visa pason të Govu, Govu, vjen driblimi aty nga Govu, pason tek McTominay, McTominay vjen goditja tek Cherki dhe vjen goditja, u, qa pritje ka bo Courtois. Okej, e dha keq topin, ky nuk e di pse nuk e dha tek Govu, por okej, vjen goditja no, edhe i herë edhe gol, super gol McTominay. 1-0. Tani do mundohemi ta mbajmë këtë rol edhe mos të zbresim nga ky rol, do më thënë. 1-0, nuk mundemi që ta humbasim edhe t'i japim një shans këtij të shënoje. Okej, vjen Eric Garcia super aty, vjen aty Cherki, driblon aty, edhe vjen Cherki, Cherki, Cherki. Okej, driblim po e ndalën topin. Okej, Perisic pasi tek Dembele, por e ka dhënë shumë të fortë pasin edhe nuk mundi ta kap këtë Dembele topin. Okej, Cherki, Cherki aty, vjen pason tek Carrick, ky fundit vjen e driblon aty. Okej, Visa, Visa aty, pasimi po e ndalën topin. S'ka gja. Okej, Carrick, vjen aty Gjao, se ka emrin kë, nuk e di shumë mirë, por vjen aty, u, qa gol i rrezikshëm, po kemi Courtois ne, dhe nuk e lejojmë të bëjë ndonjë gol. Okej, vjen aty Cherki, po e ndali topin. Ka super LB ky më. Unë s'kam mbrojtje. Mbrojtësi më i mirë është Courtois. Sa për tjerë, se tjerët nuk din me mbrojt. Okej, fundi pjesës të parë edhe tani vazhdojmë me pjesën e dytë. Okej, të presim derisa të vazhdojë pjesa e dytë dhe po. Okej, vjen aty Govu Perisic, por kemi aty Mao Junior apo se ka emrin kë nuk e di shumë mirë. Okej, McTominay. Okej, e driblon McTominayn, u qa driblimi bani, po ne nuk duhet ta lejojmë se nuk duhet të ta prishim me rezultatin ton 1-0. Okej, vjen aty Cherki, por e ndalon kë. Okej, Vjen Vinicius, driblon aty, super driblim, okej, vjen Viniciusi, vjen Viniciusi godet, po kemi Courtois aty. Dhe po. Okej. Vjen aty goditja. Messi, okej, e ndalojmë në Messi, okej. U, gol i rrezikshëm, po jo, nuk e lejojmë. Okej. Super gol Viniciusi. Nuk kam i neverikosur se ishte super gol. Me thënë drejtën ishte super gol. Okej, vjen aty e pret Courtois dhe Viniciusi gol. Si që pa aty edhe në përsëritje. Okej. Cherki aty. E ndalon aty Viniciusi. Viniciusi pason, pason. E ku i kam bërë sot më? Okej, inshallah s'na ba gol, okej. Vjen aty, okej, e ndalojmë Tillman, Tillman. Okej, ti bëjmë dhe i gol. Ti bëjmë dhe i gol. Okej, vjen aty, mas. Okej. Messi, Messi, vjen aty pasi nga Messi, tek Viniciusi, inshallah, mas, mas. 2-1, mas. Humbëm. Okej, do mundohemi të bëjmë dhe në comeback, se na bëni ky comeback tani. Do t'i bëjmë nen do një comeback. Okej, Cherki. Ja aty driblon Messi, driblon Messi aty. Okej, driblon Cherki gjithë. Vjen aty Cherki, pasin aty. Govu, apo që nga visa, okej, Tillman, Tillman gjuj mos. Ore faul më. Penalti, duhet thoja, a është penalti çuna? Se kuptoj. Okej, Viniciusi, shpresoj mos të bëjë ndonjë gol tjetër. Okej, ndalim mos. U, qa pritje ka bë dhe për pak po prit kë Courtois, po nuk e di. Nuk ka fajn Courtois, e ka fajn mbrojtësat. Okej, ti bëjmë ndonjë gol shpejt e shpejt tani këti. Ore, nuk e përqun faulin më. Mundohemi të bëjmë ndonjë gol shpejt e shpejt. Okej, vjen aty Govu, driblon Govu aty easy. Driblon easy dhe gjuja Govu. Gol. Okej, 3-2. Ky fitoi, do me thënë, nuk mundem të fitoshim. Super ekip, super lojë ka bë ky. S'kemi që me thënë. Ishte super, çdo gjë ishte super. I lumt, s'kam që me thënë. Dhe po, mbrojtjen duhet të ndryshoj se shumë bëri të keqe. Po shumë. Okej. Ja pra, një gol një assist me McTominay dhe Viniciusi me dy gola. Okej, tani dalim nga këtu. Dhe po. Okej, pra, shpresoj që i këtë pëlqy kjo video, mos harroni me zë shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën dhe shihemi videon tjetër. Bye bye!